Kur jam në tak, vonoj më shumë. Qa është çerek ora si gjë. Të po i thosha Lirit Në çerek ore na duhet shkojmë deri te Agai. Atë po i thosha Lirit gjithmonë kur kur jam jashtë këto distancat e apo bashkë po bëj shok. Mm. Këto distancat e gjata në kom duken normale. Nuk më lodhin, nuk më bëjnë përshtypje. Këtu lodhem. Po ke pluhur, ke zhurmë makinash, ke kakofoni, ke kaos viziv dhe akustik. Ja, dhe, dhe tre ditë dhe kismet. Misioni mbaron. Sa frikë, sa frikë rikthimi, se m'u kujtu Indri më tha, u desh një javë tha për të... E, varet si e, si e arsyeton gjë me veten, e kupton. Jo, për kështu s'o problem, puna është me, me zhurmë, Pastaj këtë që ti po s'je në të folshim. njëjtën situatë, o burrë. Është vetëm marrja e informacionit që të vjen këto dy muaj e gjysë e gjitha në... në Informacionin, A, e di që ndodhi kjo, y, pak Pak a shumë e di robi vetë ça ka bo, e ça s'ka Jo, jo, bo. po thot Jo, jo, informacion dhe ça marrë- ka ndodhur jashtë. Marrë e kështu, informacionin kupton? në përgjithësi, jo për veten. Jo për veten. Ha, si. Kush rianalizon, ti thume edhe herë këtë nga Jo, thashë të themi analizu këtë. Po, No, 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 Jo, që së jo. gjë ke, me ju kthy prapë Jo, po, kësaj. se kjo ka që e bën? Me ju kthy analizave për këto Ka prapë. që e bëjnë, lale? Ka që e bëjnë. Jo, mëre. Ka që e bëjnë e si del kuj. Majnë men, me la Unë do e kur bëj që... atë, mor. Marrë informacione thuti si, si ndryshueshmëri nga kjo qetësi këtu në Çka ka ndodhur? në ritëm Çka ka tjetër, ndodhur? stres. Ça- Pa, ça pa. Merr mungon gjithë si informacionin informacion. që të ka mungu këto dy muaj Pa, e pa, gjysë nga pa. bota. Shpia, bota, Çdo gjë. sociale, Çdo gjë. politike. Ça ka bo Trumpi Kjo tani? është i e? çik, themi, Po. që të arrin e fuqishme, po ama nga ana tjetër me fol me njerëzit e me ecë në rrugë. Sa të, sa të Po jo, mos mbyllësh është atë problem. gapin e, e informacioneve, që të bësh lidhjen, connection. Unë kur kam qenë jashtë, Do të thonë, e, këtu... s'kam qenë fort i update me gjëna. Kujdes se duhet me pagu këtë se ka dy muaj s'ka ka skadu, kujdes se këtu është ajo Po, sa tjetër. kam lënë unë kështu, Komercialisti i herë kështu do jetë i pari, sa, pa. po, dje, dje u kujtova që kam Ekonomisti, lënë, si thonë. kam, jo, janë këto të, të niptit, Po. këto pagesat mujore. Këto kujt janë sezon dekorit janë këto të Dhe gjitha? ato a? nuk, Po. nuk të fala sistemi, ato duhet në, se di që ka ndodhur, inshallah. kam- Po kush i paguaj? Unë i di gjithë ato kodet gjëra. Kush i paguaj? Marika? Inshallah më kanë prit. Si ka i paguaj kështu 3 muaj e 3 muaj. Po. Si person fizik. Po. Ashtu je edhe ti? Unë qa s'jam? Nona jeme, nona. Si ka mundësi. Kaq e vogël dhe kaq... Do mi bësh Po, letrat dhe mu? Si? Do mi bësh letrat mu? Po, more, si Çfarë E letra bo, është? të bëj vaj. Ku diun letra kështu me shtetin me kështu, ku diun çfarë bëke kështu fatura Me gjëra, ku marr bojt. vesh? Ka Po qef. letra ti? Qa bëjmë? Po letra? Qa letrash po flisë? Kështu pra financa e gjona kështu, me Gjitha më qa duash? ekonomiste. Jo, ja. Po si mendon ti? I bën, a? Se ke pa që e bë makinës llogarisë kjo? Që tym kur marrë punë Sara. I ka bëja tre herë lëmsh, ne ka kthy prapa kaj, pa hajde mos ka problem ja falim, se ka qenë presion. Edhe në jetë ka ndodhur kjo. Ermali nisi atë këngën për ty, Sara para letrës me laps të dorë, ku unë thashë kur dali tash, po bëj buxhetin, po E, e bëra edhe buxhetit e fundit. ja dole. Nga i pari te i fundit i Ti kam bërë. buxhetin e ke bërë gjithmonë ti, bravo të qoftë, është gjë e kështu e sikletshme. Është merr. Edhe me hallet që kemi pas në mes. Unë i kom vdekje letrat, që janë dokumentacion që... Ju rej, ju rej, ju rej. Kem ti bëj kështu. Edhe unë si Grisi. kam qef jashtë, Nuk i jashtë i duroj bën, dot. me thënë drejtën jashtë i bën merret darti, nuk merret mua. Ma accountant Letrat atje unë i ne, kam që ne i bëjmë vdekje. për shkak taksat e Po po, gjëra, edhe kështu unë s- kam ekonomiste për këtë gjë, se s'merret vetë, po. Kem ta Ku bëj. di, tha. marr vesh. Nuk kujtova të kem ta bëj. Ç'a të bësh? Një histori, histori e vjetër nga këta me këta studentët e figurativit, ke Instituti i Lartë i Arteve, në kohën rrini natën kështu në për studio se duhet mbyllshin ato provime edhe çunat. Dalin nga nga Instituti i Arteve, nga akademia, edhe ke ku është presidenca, në trotuar ka pas nejt ushtarë. Po. Edhe bite shi natë. Dolëm vonë, po ikshin në shtëpi, binte shi. Edhe mua ti ke shtylla kur rrite ushtari, duke ai shiu kështu. Po, Ke vënë që duket shiu dritë, aty. po. Edhe, po edhe edhe të pim, tu pi kaçurrel, tu tu punu në studio ku di unë se ashtu e ka pas di. Njoni ishte më më tapë se të tjerët dhe i thot shokut veç sa i bukur ai ushtari aty. Të ke të ke të kem ta bëj tekstil. Edhe i kthehet. Kë do bësh pistil ti më? Jo më një sekond se s'më kuptove, thash tekstil. Dhe kam pas mënyrë mënyrë Po, pune. po, po, te- pistil, dhe. Morën e rrasin me ena i futit rrafme. O, nuk thash ashtu, mër thash tekstil, mër nuk thash pistil. Kë do me bë pistil ti? Ke prek Shtetin? Ke prek gardën e Po shtetit. shkoj, po shkoj, po, po, po bëj gom. Po unë të kam përpara, më po të shoh. Thash do, do bëj gom. Këto çunat e gardës janë fantastike gjithmonë se unë kam pas 2-3 evente mundësinë me morë një 2-3 Te veta më garda ma, duheshin. ma herët që kam pas Jo, jo, e di, e di. Jo, them për tani. Tashi nuk, tashi janë Në civila kështu që vinë. civila, nuk ka kështu. E, sa, sa ky 82-shi, Po, normal. do lap. Edhe sa njerëz të butë janë, Shumë, sa shumë, shumë jetë, më Shumë. Thash më ka qetë, bërë paqësor. më ka bërë shumë përshtypje. Në të tre rastet që kam pas të bëj me dy Mi tre. ndaj gjona, Dhe no, kanë te qenë ka të punë, ndryshëm, Po. te ka... Shife, shife, ai e pe. Një siguri e përsosur. E pe Gjesin, Gjesi është bodybuilder. Ta shohësh është si si Po me teni, qenë- në teni, si me në qenë- edhe Gjesi, teni. po. Si me qenë kalamoj i vogël, i qetë, i qetë. Lepurush. Po, po, so forcia Mirë aty. me Qa theson? I thash Sonit, i thash, mulo me alumin, thash piqesh gjë nesër. Kujdes, Se u ka- dëgj. Kujdes kamerën mrapa. Sony, rregullo mikrofonin. Kemi kështu Soni, kastraveca rregullo për të ly në shpinën në qoftë se digjesh. Kos. Kos. Far kosi. Ashtu do rrish tash 2-3 ditë derisa dali uji? S'del ai lal ka hy ai. Kur doj ai do Ja, do dali. edhe qikë vetë. Bëj kështu, bëj kështu. Jepi kështu si O, qa vakum. s'bëra, tundet është- aty, vër, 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 vër. Është si vallja e Tropojës. Ja, prit një sekond. Se duhet me majtë edhe mikrofoni. Halli moll të karanat. Po është si vallja e Tropojës, ose si vallja e Duhet me Shqipeve. bu kë, duhet me më kë. Çej kara, çej bje kësaj mos i rap kujt. Mos e ja. Trum ta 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 trum ta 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 trum ta ta ta. Si ka qenë qepi me këtë, Ja, s'ka ka- shans. që karakteri. I ka ne. Do të bin syzet. S'ka Para me se dalë të uji. U lodha. Uji. Futu një herë mush dhe tjetrin. Po Sar, pa e bezdis lirin se është pa qefshëm, do ta vejmë ta vejmë ujin e orizit, Tani ju hahet. tash i na hahet. Unë jam në rregull, Jo, liri po nuk i bëni, hahet, po unë nuk haj më. Tu menu që jemi Se ke du të dy që ke verifikoj Çe doni me këtë bë? gjë një. Ha? Du të Risotto. verifikoja thamë ma dje tre kështu këtë oriz që se me- me me që me karkaleca. djathë me Po. me djathë bardh. Do ta bëj tani. Ashtu si e bë ti si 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 llap, ashtu si si Risotto. quhet ajo? Risotto. Risotto, e mos si llap Si oriz. llapa. Shumë Risotto. llap italiane. Risotto. Lingua. E ke huq ti këtë, se edhe për pilafin e sonit që e mja mori liri indrit kështu the, futi dorën e kapi tha pilafin si llaç. Çe ke me pilafin tim tjerë? Jo, thash, e Si kisha llap që kuptimin- mlodhi. Se kam bon Ashtu si ajo, do ka- ti, a? Të ishte pilafi jo, do më kishte ra nga durët. Po, a të ka shpëtu? Të ka shpëtu. A ishte kështu mirë që s'mori dhe pjatën me vete. Kishte një të ta. Me gjithë indrin. Atëherë po, do ishte Do ishte llaç. abuzim, jo, do ishte, që quhet Kapot. Bulletër. Që bën kapot kështu. bulletër, jo, Po bulletër kishte është morë kur është veten Indri, bullizim. kishte më kështu. Bulliz, Bulldog. tamam Kapi bullizim. çik veten. Po bullizim. E? Indri e kishte kap veten.